Një javë pas ekzekutimit të Ekuran Billës, policia prangosi dhe Viktor Markun, vllajën e prel Markut, të vrarë nga 40 vjeçari në vitin 2006 në Angli. Marku u kap nga autoritetet malazeze në Tuz, teksa po tentonte të largohej me identitet tjetër. Ai u dorëzua autoriteteve shqiptare në pikën e kalimit kufitar të Hanit të Hotit. Viktor Marku, sipas policisë, dyshohet si autori kryesor i ekzekutimit të Ekuran Billës, mbrëmjen e 11 qershorit pranë zonës së komunës së Parisit. Sipas hetuesve, edhe nipi i tij, 22 vjeçar Sebastian Mali, ka bashkëpunuar në krim pasi ka njoftuar vrasit për lëvizjet e makinës. Mbi Ekuran Billën u zbrazën 19 plumba automatiku, ndërsa 40 vjeçari kishte vetëm 5 ditë që kishte hyrë në Shqipëri nga Hani i Hotit. Në vitin 2006 në Angli ai qelloi për vdekje prel Markun, ndërsa la të plagosur 3 persona të tjerë. Sipas mediave britanike, Marku dhe Billa ishin pjesë e grupeve që vitnin parat nga kasat e parkimeve të vendosura në rrugët londineze.